Ministri i bujqësisë Edmond Panaliti ka siguruar fermerët e Devollit se Ministria po punon në mënyrë që prodhimet e tyre të gjejnë treg. Gjatë inspektimit të prodhimit të mollës dhe kulturave të tjera bujqësore në vranisht të Devollit, Panaliti tha se Ministria ka si synim kryesore rritjen e eksporteve edhe jashtë vendit. Tani sfida që ndronë tek fermerët dhe tek ne, që të zgjerojmë si përfaqet e kultivuara dhe të mbjellura me gogozhare, pasi tregu i kërkon me shumicë. Prandaj jemi këtu për të diskutuar natyrisht me importuesit dhe eksportuesit, grumbulluesit, por natyrisht edhe me fermerët dhe me drejtorinë e bujqësisë për të gjetur edhe farën e duhur. Për fermerët, prodhimet këtë vit kanë qenë të mbara, pasi ata kanë arritur të prodhojnë me tonelata, ndërsa kanë patur edhe bashkëpunimin e ministrisë, e cila ka arritur të kontaktojë disa nga eksportuesit. Duke ardhur në Korçë që po shoh një mall shumë super, kam kontratë me disa firme të lindjes, 500 tonë spec, po atë masë nuk e realizojmë gjithë, mendoj që në të ardhmen do të ashtëm, do të trefishojmë eksportin e këtij specit, të kokoshares, të mollës, të patatës në Korçë, do futëm edhe në Korçë. Korça është një ndër qarqet kryesore në Shqipëri, e cila prodhon edhe sasinë më të madhe të mollëve. Nga ana e ministrisë është kërkuar që të futen edhe kultura të reja të mollës, mjaft të kërkuara në treg, siç është edhe molla Fuxhi.